Tre të arrestuarit që si të dyshuar për grabitin e zyre të përgurisë dursit, kanë dalë këtë djelë para gjukatës për të mësuar masën e ndalimit. Përfejsu si akuzës Drini Pali dhe Pali Deqolli, kanë kërkuar vjërshim si të liqim të ndalimit të tyre dhe caktimin e masës arrest me burg për ta. Arturisa dhe Besnik Bushi në bashkëpunim e njëri tjetrin, dyshozës e në autor të vjedhës e zyre të përgurisë dursit ata dëshojnë se kanë hyrë në zyrën e kësaj prokurorie dhe, dhe kanë dhënë dëmtuar dokumente se kanë ndërhyrë në sistemin kompjuterik. Organi i akuzës ka bërë të ditur se autorët kanë lënë gjurmë gjyshtrinj në ambientin e branchut të prokurorisë gjatë vjedhjes. Mbrojtja e Arturisë se vlerësoi se dëshëm dalimin, por kërkoi më siguri e burg me afat 60 ditor, se dhe kërkoi të gjendën provë tjetër që mbështet dyshimin e ngritur ndaj tij. Arturisa mohon të kesh shkuar ndonjëherë në, në jetën e tij në godinë e prokurorisë, ndërsa nuk disi si kanë përfunduar gjurmët e tij në zyrën e prokurorit Shehu. Madje nuk ka asnjë njohje qoftë të largët, ka deklaruar me të dyshuarin tjetër. Ai pretendon se ka qenë në banesë me nënën dhe fëmijët e tij. Edhe Besnikbushi ka mohuar pranë tij në vendin e ngjarjes atë natë. Si pasi në ka qenë vetën para 7 viteve, kur ka bërë instalime elektrike në këtë godin dhe në vitin 2014, kur është dënuar me kusht për vjetë dhe energi elektrike. Edha i përmes avokatit ka deklaruar se nuk ka asë njoje me të njëlaruarin tjetër të të dhe ka kërkuar lesim të masës së sigurisë personale. Pavarësish për të dhimit të palis mrojtëse, të tre u lanë në arrest me burë, kësi pas policis, dy të akuzurit, si organizator dhe autor të vjedhës, dyshojës janë të njëjtë në organizim dhe grabitin dhe të korrierit për gërisë dursit me datën 8 maj dhe së ndajtyre ka disa pami filmike si dëshmija korrierit që ka përshkruar personën që e grabitin.